Të dashur miq, sot do të flasim pak për profetin Lut alayhiselam dhe popullin e tij. Zoti thotë se nuk ndëshkojmë askënd pa i dërguar profet që t'i ftojmë dhe t'i tregojmë besimin e drejtë. Për këtë arsye, ka patur shumë raste që në të njëjtën kohë ai të ketë dërguar disa profet, madje edhe në vende të njëjta. Një ndër ta ishte edhe profeti Lut alayhiselam, I cili jetoi në kohën e Ibrahimit alayhiselam. Dhe ndër personat e pakët që I besuan profetësisë së tij, pa ditur që më vonë Zoti edhe vet atë do ta bënte profet. Ai u dërgua profet tek populli I Sedomit, I cili ndodhej buzdetit në Palestinë. Ata ishin njerëzit e parë më të shturur që kishte parë njerëzimi deri më tani. Të gjithë llojet e gjunaeve që Zoti kishte ndaluar mbi zotëronin në sjelljet e tyre. Më e theksuara ishte se për herë të parë njerëzimi kishte filluar imoralitetin në të njëjtën gjini. Thot Zoti në Kur'an, përkujto kur populli të vet luti I tha, a punoni të shëmtuarën që asnjë nga popujt e botës nuk e bëri përpara jush? Vërtet, të shtyrë nga epshet ju afroheni burrave duke I lënë gratë, pa dyshim që jeni popull I shfrenuar. Teksa flasim të dëgjojmë rreth këtyre dukurive në historinë e njerëzimit, pa tjetër që mendja na shkon në kohët e sotme moderne, në cilën shikojmë fenomenet të ngjashme. Dhe është për të ardhur keq, pasi shohim se sjelljet e hershme të popullit të Lutit alayhiselam janë shumë të ngjashme me të tashmen. Sjellje kjo, e cila bie në ndesh me natyrën e pastër njerëzore, dhe nuk na ngel gjë tjetër vetëm se të distancohemi nga fenomenet e tilla, ashtu siç bëri dhe vet profeti I Zotit. I gjendur përpara një situate të tillë, profeti Lut alayhiselam ishte I pari profet që filloi të ftojë popullin e tij jo në besim të Zotit dhe në adhurim të tij, por I ftonte të largoheshin nga këto veprime kaq të ulta, sepse e dinte shumë mirë se veprimet të tilla bien ndesh me besimin në Zot. Përgjigjen e tyre ndaj ftesës së Lutit alayhiselam Zoti e përmend kështu në Kur'an: "Dëboni ata, Lutin dhe besimtarët, nga vendbanimi juaj." Sepse ata janë njerëz që ruhen dhe rrin pastër. Pra, sipas tyre, faji I Lutit alayhiselam ishte se rrinte I pastër. Miq të nderuar, le të jetë ky faji I jon sot, të distancohemi nga çdo papastërti të tilla morale dhe të qëndrojmë me natyrë të pastër njerëzore, ashtu si Zoti I kërkoi Lutit alayhiselam. Le të na shikojnë me syrin e të prapambeturit se falemi 5 herë në ditë. Dhe jemi të pastër në moral. Kjo nuk duhet të na irritojë neve, në krahasim me Lutin alayhiselam që po e dëboni nga qyteti vetëm se ishte I pastër. Pas gjithë përpjekjeve të shumta të Lutit alayhiselam, njerëzit nuk hoqën dorë nga veprimet e tyre, gjë që solli dënimin masiv nga ana e krijuesit fuqiplot. Zoti dërgoi engjëj me pamje njerëzish, djelmosha të rinj të cilët fillimisht ishin takuar me mikun e Allahut Ibrahimin alayhiselam. Kur ata erdhën dhe I kërkuan profetit Lut alayhiselam që t'i pranonte si musafir, Luti u friksua dhe u mërzit nga ç'mund të ndodhte pasi populli ta merrte vesh që në shtëpinë e tij ndodheshin disa djem të ri. Mendohet se gruaja e tij informon popullin dhe të gjithë mblidhen përpara shtëpisë së tij, ku I kërkojnë Lutit alayhiselam t'i dorëzonte musafirët, ndërsa ai thoshte se: "Kini frikë Zotin e mos më turproni me musafirët e mi." A nuk ka ndër jush ndonjë njeri të mençur? Por fjalët e tij nuk përbënin ndonjë rëndësi për ta. Si pasoi, Zoti dërgoi ndëshkimin e madh. Ai thotë: "Kur erdhi urdhri ynë, ne I përmbysëm të gjithë, duke I ngritur nga lart poshtë, dhe mbi ta lëshuam gur të fortë pa pushim." Sipas dietarëve, ai popull u dënua në zonën ku ndodhet deti I Zi në Jeruzalem, zonë të cilën Zoti e ka lënë të vdekur që nga ajo kohë. Dhe ne e lam atë zonë si shenjë, argument, a ka ndonjë që merr shembull, thot Zoti në Kur'an. Të nderuar miq, njeriu më I keq nuk është ai që bën gjunahe, por ai që I bën ato haptazi dhe pa u turpëruar. Turpi dhe besimi shkojnë gjithmonë bashkë. Nëse hiqet njëri, do të hiqet dhe tjetri. Turpi është pjesë e besimit, thot profeti jon, profeti I zemrave. Zoti na ruaj nga çdo ves I pisët dhe I turpshëm.